Asnjë strategji fitore nuk ndërtohet dot pa parimet qarta për të gjithë. Dhe asnjë ushtri, asnjë grup, asnjë skuadër nuk lufton dot me sukses pa e mbajtur mirë të gjithë. Mendje dhe në zemër, qëllimin dhe parimet e strategjisë së fitores. Qëllimi i një strategji është i thjeshtë, të fitojmë luftën me sa më pak humbje jetësh dhe sa më pak vuajtje nga plagët e kësaj pandemie globale. Paketa e parë na ndihmoi në zbutjen e dhimbjeve të atyre që u goditën më njëherë, qysh në momentin e parë të sulmit. 123.000 familje, ato me ndihmë ekonomike, ato që mbyllen me urdhër të qeverisë, dyqanet e tyre, bizneset vogla dhe qindra mijë pensionistë. Ndihma ekonomike u dyfishua, të goditurve të valës parë në bizneset vogël ju akordua një ndihmë që vazhdon të livrohet çdo ditë pas verifikimit nga tatimet. Pensionistëve ju indeksua pensioni edhe pse kushtet financiare nuk janë optimale. E thash që shkruaj e publikuam paketën e parë, që mbështetja nuk do të mbaronte aty. Dhe sot, pasi e kemi ndjekur me vëmendje çdo ditë dinamikën në të dyja frontet, edhe në frontin e luftës për jetën, edhe në frontin e ekonomisë, është momenti ta zgjerojmë paketën. Sepse në vazhdim deri në fundjavën që shkoi, qysh nga paketa e parë, plot të tjerë janë goditur drejt për drejt dhe me drejt kërkojnë dhe meritojnë ndihmë për të mos mbetur vetëm. Dhe goditë kanë qenë val-val, por sot që flasim, kjo paketë e zgjeruar do të mbështesë përveç atyre të parëve, plot 176.000 të tjerë. Individ dhe familje, 176.000. Të cilët e thash nuk janë goditur në të njëjtën kohë dhe nuk i përkasin të njëjtës kategori. Por të gjithëve do t'i japim mjetin financiar për ta përballuar me një frymarrje më të lehtësuar këtë 40 ditësh vendimtar që kemi përpara deri në fund majit. Pse deri në fund majit? Deri në fund majit sepse ne besojmë që duke mbajtur shtrënguar fort zinxhirin mbrojtës të unitetit dhe të solidaritetit kombëtar, kurba e infeksionit do të shkojë në një ulje vazhdueshme dhe do të mund të lëvizim jashtë perimetrit të rrethimit ku jemi sot, me shumë kujdes, me hapa shumë të matur, por duke mundësuar dhe kthimin normalisht në punë, patjetër me kushte strikte, të një numrit konsiderueshëm të atyre që do të përfitojnë nga kjo paketë e zgjeruar. Por në të gjitha rastet, ne jemi gati, dhe do të jemi gati për paketën e tretë, në datave 20 dhe 25 maj, duke parë gjithmonë dinamikën në të dyja frontet, dhe përsëri do të jemi në gjendje të gjendemi pranë të gjithë atyre që nuk do të kenë të ardhur nga puna në atë moment për shkak të pamundësisë së daljes nga perimetri i rrethimit mbrojtës. Pra, çdo përfitues nga kjo paketë e zgjeruar mbështetet për të rezistuar pa makthin e zbrazjes plot të ardhes familjes deri në fund majit. Prandaj edhe paketa është konceptuar si një pagesë e vetme dhe përmbledh disa kategori, si që thash, përkatësisht 10.000 punonjës në sektorin e turizmit, 66.000 punonjës që janë larguar, pezulluar nga biznesi i madh, pra çdo biznes mbi 14 milion lekë të reja gjiro në vit, biznese që umbyllën apo janë reduktuar ndjeshëm në aktivitetin e tyre, si dhe 100.000 punonjës
në bizneset e vogla, të cilët kanë punuar, por kanë punuar me xhiro minimale për shkak të goditjes indirekte nga mbyllja e përgjithshme dhe nuk përfituan nga paketa e parë.